Kryetari i Aleancës për Rëndërinë e Kosovës, njëherësh kandidati për president Ramush Haradinaj, ka folur për rëndësinë e njohjes zyrtare nga Izraeli. Në një intervistë për ATK-n, ai flet edhe për fushatën zgjedhore e pritjet që i ka për 14 shkurtin. Haradinaj ka treguar edhe marrëdhëniet me Albin Kurtin e diferencet me Vjosa Osmanin. Ndjekim një kronik të shkurtër, ndërsa intervistën e plot mund të ndiqni sonte nga ora 20:45 minuta në RTK në emisionin Debat. Kandidati për president Ramush Haradinaj e ka zicuar si shumë të rëndësishme njohjen e ndërsjellët të Kosovës me Izraelin. Ai thotë që kjo e forcon Kosovën në rrafshin ndërkombëtar. Edhe jemi të bindur se kjo e arritur pra do të ndihmon pra marrëdhënien e vazhdueshme mes popullit të Kosovës dhe popullit të Izraelit, po po ashtu edhe do t'i forcon marrëdhëniet me Amerikën vazhdimsi. Në intervistë me Ritvan Berishën, Haradinaj tha që plani i referendumit me Shqipërinë është një analizë bërë nga ai dhe ka një plan 5 vjeçar për të. Për këtë çështje, ai bëri thirrje të gjitha partive politike që ta përkrahin, pasi thotë që kjo nuk është fushatë zgjedhore. Kur kush s'ka besuar që edhe 13 vjet pas pavarësisë, nuk do ta kemi njohën nga Serbia, ose nuk do të na njohin peshja besh. Për vizat disa herë, këtë njërën në lajtikën në prëndimet e tyre. Na kanë dhënë gjitha ato që na kanë thënë edhe ja shihni ku jem. U mendoj që kjo Kosova duhet me hy me opcionin e vetë. Edhe kjo që kom thënë është analizë, nuk është vetëm rashi, po s'kom pas qare, pa e thonë se unë kom folë për 5 vjeqin që vjenë. Nga ora 20:25 minuta, sonte mund të ndishtë një intervistën e plot në RTK. Aty, Haradinaj i flet edhe për marrëdhëniet me Albin Kurtin, dallimet që i ka me Vjosa Osmanin e për pritjet e tij për zgjedhjet e 14 shkurtit.